Kuvendi Shqipëris miratoj akti normativ për i shikimi për ertë të tretë të budgetit të shtetit, si pasoj situatës se kryuar nga pandemija Covidit, ku ullë në mënyrë drastike pritë shmërit për të ardurat dhe u dyfishuat deficitit budgetor. Nga muaj mars, pritë shmërit për të ardurat janë ullur me mbi 23 miliard lek. Kjo ullje të ardurave në mënyrë drastike, rritja deficitit, e borgjit dhe më pak pritë shmëri për zërat budgetor bënë që të rishikohet budgetit. Ministra Finansave Anila Denaj tha se mungesa investimeve nga sektori privat do të kompensohet nga investimet publike, se sot në miratuan dhe disa projekt ligje dhe akte të tjera me rëndësi. Kuvendi miratoj projekt ligje që i hapi rrugën e shqe se ta tjemi bifitimin të bisneseve me gjiro dheri në 14 milion lek, ndërkohë që është vendosur që pragu i ri i të vëshës të jetë 8 milion lek nga dy që është aktualisht. Kuvendim do të hynë në fushim, më një janar 2021, fiskalizimi ushtu sërish për në shtator të vitit 2021, gjithashtu miratua këthimi në ligjë i aktit normativ për mbyllin e lokaleve të natës, dalimin e muzikës pasorës 20 për shkak të situatës e kryuar nga pandemia.